Përshëndetje, në këtë video do të shohim krijimin e klasave në Visual Basic. Visual Basic është një gjuhë programimi orientuar nga objektet, që do të thotë nëse kemi një klasë me nxënës, objektet e kësaj klase do të ishin nxënësit, ku secila prej këtyre objekteve, nxënësve, do të ketë disa cilësi, si për shembull emër, mbiemër, datëlindje, banket e tjerë. Cilësitë janë të njëjta për secilin nga objektet e klasës, pra për secilin nga nxënësit. Ajo që ndryshon janë vetëm vlerat që kanë këto cilësi. Në nxënësin e parë, emri do të jetë Ana, në nxënësin e dytë, emri do të jetë Beni, e kështu me radhë për atributet e tjera. Në mënyrë të ngjashme, nëse do të kishim klasën person, brenda klasës së personave do të kishim disa objekte, personin e parë, personin e dytë, personin e tretë e kështu me radhë, ku secili prej këtyre personave ka disa atribute ose disa cilësi, si për shembull gjatësia, pesha, indeksi i masës trupore e të tjerë. Le të fillojmë të ndërtojmë një klasë në Visual Basic. Do të krijojmë një project dhe do të zgjedhim Windows Forms Application. Klikojmë OK. Do shkoni tek opsioni në menun e mësipër me Add New Item dhe do të zgjidhni Add Class. Do të klikoni mbi Class dhe do të klikoni përsëri Add. Në këtë moment ne jemi gati për të ndërtuar një klasë në Visual Basic. Do të krijojmë klasën Person që e pam pak më sipër. Kështu që do të vendos emrin e klasës nga klasë 1 në person dhe në brendësitë të saj do të përcaktoj cilësitë e çdo objekti apo çdo personi që i përket kësaj klase, pesha dhe gjatësia. Në mënyrë që gjatësinë dhe peshën të më aksesoj çdo objekt i kësaj klase, do të duhet që të përdorim fjalën kyçe public, emrin e variablit ose atributit gjatësia dhe tipin përkatës, në këtë rast po e vendosim double. Të njëjtën gjë do ta përsëris edhe për peshën. Në mënyrë që ne të llogarisim indeksin masës trupore, do të krijojmë një metodë ose një funksion brenda klasës. Veprohet në këtë mënyrë. Vendoset fjala kyçe public në këtë rast në mënyrë që të jetë i aksesueshëm, function, emri i funksionit i cili mund të jetë çfarëdo dhe në brendësitë të klapave rrethore vendosen atributet ose cilësitë ose variablat mbi bazën e të cilave do të përdor ky funksion për të llogaritur indeksin e masës trupore. Në këtë rast do të jenë të dyja, edhe gjatësia dhe pesha. Vendos fjalën kyçe by value, atributin gjatësia, duke i përcaktuar edhe tipin dhe gjithashtu edhe variablin e dytë, peshën. Në brendësitë të funksionit do të përcaktojmë se çfarë do të realizojë ky funksion. Konkretisht do të gjej indeksin e masës trupore nëpërmjet formulës pesh për mbi gjatësinë e katror. Pra, po deklaroj një variabël rezultati, i cili do të më mbajë rezultatin e BMI-s, e cila do të jetë e barabartë sa pesha pjesëtuar për gjatësinë e katror, ku gjatësia në katror shprehet në këtë formë: gjatësi, simboli i kapuçit dhe numri 2. Në momentin që do të ekzekutohet ky funksion për gjetjen e BMI-s, do të më kthej vlerën e rezultatit. Prandaj po shënoj return rezultati. Në këtë mënyrë kemi përfunduar me krijimin e kësaj klase. Të ndërtojmë një formë të thjeshtë në mënyrë që ta përdorim klasën person. Po i caktoj një ngjyrë, po vendos një label me tekstin, kliko butonin për të llogaritur indeksin e masës trupore. Po vendos dhe butonin përkatës me tekstin llogarit dhe me ngjyrë të verdhë. Në momentin që klikohet butoni llogarit, do të më bëjë të mundur që të jap si input gjatësinë dhe vlerën e peshës, ndërkohë në momentin që jepen këto dy vlera, të llogaritet menjëherë indeksi i masës trupore i shfaqur nëpërmjet një kutie mesazhi. Do të klikoj 2 herë mbi butonin dhe do të filloj me përcaktimin e kodit. Në mënyrë që të aksesojmë çdo atribut të përcaktuar tek klasa, na duhet që të përdorim objektet. Për të krijuar një objekt veprohet në këtë mënyrë. Vendoset fjala kyçe dim, vendoset një emër i objektit çfarëdo, vendoset fjala kyçe as object e barabartë me new edhe emri i klasës, në këtë rast person. Në këtë mënyrë ne kemi krijuar pikërisht objektin e parë, person 1. Ky person 1 ka një gjatësi, ka dhe një peshë, ku gjatësia dhe pesha do të jenë sa vlerat që ne do t'i japim nga tastiera. Në këtë mënyrë, për t'i dhënë vlerë peshës dhe gjatësisë të këtij personi, veprojmë emër i objektit, person 1, pik atributin përkatës, e cila do të jetë e barabartë sa vlerat që do të marrim input. Për të marrë një vlerë input nga tastiera, përdorim funksionin e gatshëm input box. Në brendësitë të klapave rrethore, po vendos një tekst, vendos gjatësinë. Në mënyrë që vlera e marrë të jetë një numër, atëherë po përcaktoj edhe funksionin e gatshëm val dhe brenda klapave rrethore të tij komplet funksionin input box. Të njëjtën gjë e përsëris edhe për atributin tjetër peshën. Pra, për të shfaqur një mesazh, na duhet funksioni message box.
Në brendësi të klapave rrethore të këtij funksioni, do të vendosim pikërisht funksionin BMI që e krijuam pak më përpara. Pra, në momenti që ne duam ta përdorim klasën, nuk fillojmë të ndërtojmë përsëri funksionet nga e para, por e shfrytëzojmë këtë kod aq herë sa ne dëshirojmë në të gjitha formëset e projektit. Në këtë mënyrë, jo vetëm që shkruajmë më pak kod, por është edhe më e thjeshtë për programuesit. Pra, vetëm vendos emrin e funksionit BMI, sikurse e përcaktova tek klasa, dhe në brendësi të klapave rrethore do të vendos të dyja atributet, gjatësinë dhe peshën, ku gjatësia dhe pesha në këtë rast do të jenë person1.gjatësia dhe person1.pesha. Në mënyrë që të aksesojmë funksionin e BMI-s, duhet patjetër që t'i vendosim edhe emrin e objektit përpara. Ekzekutojmë programin për ta parë se çfarë kemi ndërtuar. Në momentin që klikoj buton llogarit, do të më shfaqet mundësia për të vendosur gjatësinë dhe gjithashtu peshën. Menjëherë më shfaqet vlera e llogaritur e indeksit të masës trupore. Nëse japim vlera të tjera çfarëdo, indeksi i masës trupore do të ndryshojë në varësi të vlerës që ne kemi vendosur.